Găsești tek rrugët e hapura, pasi për shkaq që teknike ato nuk mund të mbyllen në kohë, megjithatë po bëhet pak presion edhe tek shoqëria përkatëse për t'i dhënë sa më shpejt fund këtyre problematikave. Ndërsa në lidhje me ujësillsin e Lazaratit, edhe aty po punohet me ritme goxha të shpejta, kuptohet që edhe aty ka problematika, sidomos me mirëmbajtjen e rrugëve pas shtrimit të dubacioneve, por që mendojmë që edhe aty pas disa muajsh të gjendja do të sistemohet.